Të njohur si grupi 86, artistë mirënjohur dhe me një karrierë të pasur artistike si Ardian Devolli, Arben Meksi, Leon Çika, Luan Borici, Mira Kuçuku, Agron Polovina, Fatmir Tufina, Fatmir Minga, Violeta Kongo, Lambrini Dena, Mariana Gojabeliu, si dhe dy autorë që fatkeqësisht janë ndarë nga jeta në kulmin e karrierës së tyre, Mustafa Arapi, Arben Bajo, janë bashkuar në ekspozitën Muri, që është çelur në Galerinë e Re të Artit të Tiranës. Që janë artistët kontemporanë, artistë modern, që janë dëmtonin artin shqiptar në shumë mediume të artit. Mustafa Arapi kujtohet me dashurinë nga artistët, ndërsa e bija për lotet sa po nisë të flasë. Nuk isha dashur që babi të shte këto, po falbe prave të ti, a i gjithmonë pra me, pra familjes son, edhe pra miqve dhe artashve. Njërësi, si pas Bujar Kapexhiut, karikaturistit të njohur janë edhe ekspozimet në këtë zhanër. Edhe duhet të bëjmë një gjë edhe të veçanë, me që më takon zhanëri i karikaturës, të vlerësoj dhe Arben Meksin, arkitektin dhe karikaturistin nga Vlora, i cili ka paraqitur 4 punë të tija të karikaturë, po tashmë jo në letër, po në telajo. Unë të tregoj një karikaturë në cilin ka marrë në cilin dhe kontarë në qipë, që është ka e Plumbje. Ideja kësa ime karikaturës është që njerëzimi po i pret pyet dhe po dëmton natyrën. Po, në qëtë dhe të komendojmë një karikatur tjetër, të cilën unë e qoj vetë mija, dhe shumë e kohë, se cila tregon mesajin e dashuris për moshën tjetër, pra është njëri i vetë mori, cili bën një selfie, si një vetë fotografi të vetës së vetë, në mungesë njëzve të tjerë. Artistët janë të emocionuar që Galeria e Tiranës ulë hapsirë për prezentimin e krijimtarisë. Kjo ekspozit titulohet Muri, edhe për faktin se vepra e artit ka nevojë për murin, që të mbështeten dhe të ekspozohen, por duke parë edhe njëherë skulpturën e Arben Bajës dhe këto pikturat e Mustafa Arapit, kuptojmë se në faqen e një muri, artisti mbërthen edhe fatin për të qenë i pavdekshëm.